Të arrestuarit e operacionit Maranaj në Shkodër hyn njëri pas tjetrit në sallën e gjyqit për rivlerësimin e masës së sigurisë. Prokuroria e çështjes Ajola Premçi paraqiti të gjitha provat e siguruara për grupin e skemës së fajdeve edhe një audio përgjim nga biseda mes ish-prefektit Paulin Radovani dhe të akuzuarve në lidhje me borxhin. Të ndaluarit janë shprehur në sallë se audio përgjimi është i montuar. Sipas tyre, djemve të ish-prefektit u kanë dhënë lek borxh pasi kishin marrëdhënie miqësore me të dy. Mëtej, ata kanë deklaruar para trupit gjykues se parat janë dhënë me mendimin se familja Radovani ka biznese dhe lekët do u kthehen. Të akuzuarit mohojnë që parat të jenë dhënë me fajde. Pas një seance maraton në gjykatën e Shkodrës, 12 të arrestuarit u lanë në burg, ndërsa familjarët e tyre që prisnin jashtë godinës e kanë cilësuar të padrejtë vendimin. 12 personat akuzohen se ushtronin vërmëtari të palishme të dhënies së parave hua me një interes që varionte nga 3 deri 20% siç bën të ditur Prokuroria e Shkodrës. Nëse nuk kthehej shuma e huas brenda një jave, personat e përfshirë në skem sekuestronin makinat dhe pronat e biznesmenëve që u kishin dhënë para me fajde.